Sahabët ishin të vetë përmbajtor, dhe primet e tyre ishin të vetë përmbajtora. Ata, me të vërtet, e vërtetuan dashurin dhe Muhammedit sallallahu aleyhi wasallem, me dua, me namaz, me praktikimin e mësimeve që i mësoj Muhammedit sallallahu aleyhi wasallem. Kështu pra, du tjetë edhe gjendja besimtarve sot në to vende ku nuk janë vende islame.